Teuta në mundi arriti rezultat pozitiv në kupën e Shqipëris për të rritur zhvillua në fundjavë në salën Farie Hoti në krye qytet. Mundësi mëj mjeri kupës e Shqipëris u shpalë Endriu Avdyli, e cili garui në peshën 61 kg. Mundësi u shpalë kampion në stilin e lirë, era e dytë për të që shpalët si sportisti mëj mirë. Për të shë sport 21 vjeçari do të shprehej. Atëherë, është një kënaqësi e madhe, sepse nuk është e lehtë ta marrësh sportisti mëj mirë. Por në këtë gardë, domethënë, nga që isha mundësi që bëri më shumë ndeshje nga gjithë dhe fitova, domethënë, dola vend parë, më dhan mundësi më mirë. Endriu Avdyli u shpall kampion në stilin e lirë. 21 vjeçari thekson se ëndra e tij është shpallet kampion jashtë kufive të Shqipërisë. Për të garuar jashtë, domethënë, duhet shumë punë. Krahasim me kampionatet që bëhen këtu është diçka komplet tjetër. Është një nga ëndrat e mia, domethënë, dalë në Europë ose në botëror. Ose edhe në Balkanik, a kupton, është diçka shumë e madhe, shumë arritje madhe, që unë duat se zbën që të arritëm. Për mikrofonin e RTS Sport, foli edhe trajneri të UTS Sinan Trimi, ekipi bregdetar mori pjesë me 10 sportist, duke u ngjitur në shkallën e dytë të podiumit në stilin e lirë. Tekniku shpreson që të sjellë sa më shumë medalje për qytetin e Durrësit. Zakonisht kemi nxjerr 5 kampiona, 6 kampiona këtë rit. Kështu që këtë ritë kemi pak të vështirë, se është ekipi Tiranës që dominon me sportistët të ardhur nga rrethet e tjera, por ne me sportistët tanë të Durrësit jeni munduar që të japim më të mirën Teutës dhe qytetit Durrësit. Sinan Trimi foli për sportistin Endriu Avdyli, trajneri e ka stërvitur ku ka qenë në moshën 15 vjeçare dhe ka besuar gjithmonë në potencialin e tij. E mora me perspektive e parë se është një talent edhe aty nuk gabova. Aty bëm atë sponsorizimin tamam ke një sportist që ja vleti dhe na ka shpërblyer. Është viti 4 këtë rritur që Endri del shpallet kampion, kampion kombëtar dhe edhe ke kupa dhe ke kampionati. Ndërkohë në vendin e dytë në kupën e Shqipëris dolën plot 6 mundës nga Teuta, si Agjisina, Ylli Gjani, Ekuran Troplini, Marin Jaku, Arjan Danaj dhe Ardi Domi.